Të nderuar shikues, mirëmbrëma. Jemi sot në një bisedë në gjë okult me një nga specialistët e mirënjohur në fushën e sigurisë, me zotin Nairo Limaj, kolonel, profesor dhe që ka punuar si pjesë ushtarake në disa ambasada të Republikës Shqipërisë, atashe ushtarak, ku spikat me ati që di unë në Turqi, sidomos në Ankara. Me zotin Nairo unë njem prej një kohë relativisht të gjatë. Kemi qenë bashkë të ftuar në një emision ku kemi diskutuar për tema të ndryshme. Nairo në mediat nuk ka qenë shumë aktiv, pra i ftuar i përhershëm, sepse ai zgjedh atë pozicionin e vet të ri pak i tërhequr, por ka qenë shumë aktiv me aktivitetin e tij si studius dhe si publicist. Ka botuar një sër librash, për cilin do ta pyesim e do përgjigjet do t'i thot vet, po një pjesë nga juve e njeh. Madje unë sot isha me njeriun tim të afërt familjar dhe pa e ditur që unë kisha ftuar Nairon, po më theshte që e ndoqa në një intervistë dhe më pëlqevi shumë dhe dua ta marr librin e tij ta lexoj, dhe Nairo më bëri dhuratë sot, nuk e di nga e gjeti, e kishte me vete dhe ma dha. Pra, do të flasim për çështjet e sigurisë. Para se të fillojmë bisedën me zotin Nairo, dëshiroj të falenderoj Uin Lajthiza, i cili me produktet e veta shumë konkuruse me firmat më të vjetra dhe më me emër në botë, ka bërë këto pije kaq të mira, qoftë në formë, qoftë edhe në përmbajtje kur i pini. Kjo është një roze, kjo është një limonad, limon soda, kjo është një aranxhat nga ato që kemi pirë dikur, shumë e mirë, dhe kjo është një pije energjike që quhet Oks. Të gjitha me ujin Lajthiza. Faleminderit Ajri, faleminderit Lajthiza. Nairo, ne kemi vendosur sot të flasim për fushën e sigurisë, e cila është një temë e gjerë. Njerëzit, shumica e njerëzve që nuk janë profesionistë, kujtojnë se fusha e sigurisë është e fokusuar vetëm ke çështjet ushtarake dhe këto të shërbimeve sekrete, po në fakt kjo është një çështje shumë e gjerë, komplekse, që ka lidhje me politikën, me qartohet në nivelet larta, me ligjet nga kuvendi, me veprimtarinë ekonomike që ndjekin ndër vite qeveritë shqiptare, dhe me shumë fusha të tjera të cilat do t'i diskutojmë. Po të shikosh, shteti shqiptar ka një jetëgjatësi jo shumë të madhe, ka filluar kryesisht mbas viteve 19-20 shekullit kaluar, sepse pavarësisht se është krijuar në vitin 1912, ato kanë qenë disa akte kryesisht formale, por në mes hyri lufta e parë botërore, ishin 6 muajt e përpjekjeve të Princ Vidit për të konsoliduar një shtet shqiptar nga Tursi, të cilat dështuan edhe për shkak se Shqipëria hyri në një gati luftë civile, ku agjishamilistët kërkonin një shkëputje nga fuqitë katolike ose protestante të Evropës perëndimore dhe kishin nostalgji për lidhjet me dovletin, pra me Turqinë, sepse Osmanët ishin duke rënë në atë kohë. Dhe më pas erdhi qeveria shqiptare dhe sidomos mbreti Zok në vitin 1925, i cili u përpoq të konsolidonte një shtet shqiptar shumë të prisht, i cili për shkaqe ekonomike u detyrua të falte integritetin e vet her pas here tek italianët,
Zogu si duket zgjodhi italianët nga fqinjët tanë për të bashkëpunuar për shkak se Italia kishte ujë në mes dhe ishte një vend i zhvilluar oksidental në raport me fqinjët tanë toksor të cilët kishin doktrina agresive kundër popullit shqiptar, ku Serbia kishte marrë një pjesë të madhe të territorit shqiptarëve, Kosovën dhe pjesën perëndimore të Maqedonisë, të banuar me shumicë absolute shqiptarësh, dhe Greqia kishte marrë Çamërinë dhe ndërkohë kishte pretendime të tjera të Vorjo e Pirit me atë vijin imagjinare që ata kanë ndërtuar nga llogaraja në përmet edhe deri në lumin Devol, siç e kanë ndërtuar atë teorinë e tyre, doktrinën e tyre ekspansioniste kundër popullit shqiptar, grekët të cilët nuk keshin dorë nga kjo doktrinë dhe sa herë që Shqipëria ndodhet në kushte të vështira, ata ridalin në skenë më fuqishëm se sa veprojnë në kohë paqe, dhe në kohë paqe aktiviteti tyre është shumë i fuqishëm, sidomos në këtë zonën që them unë nga jugu i Shqipërisë dhe Juglindja. Dhe ky aktivitet u vure duke dëmtuar shumë çështjet e sigurisë shqiptare gjatë vitit 97, po dhe sidomos mbasardhjes së socialistëve në vitin 97, të cilët hoqën përballë grekëve, hoqën pantallonat, kryeministri Nano, por edhe të tjerët, ku shumë ministra nënshkruan marrëveshje diskriminuese për shtetin shqiptar me Greqinë dhe pothuajse lëshuan sovranitetin fare në zonat e rebelimit të jugut gjatë vitit 97. Dëmtimi i sigurisë dhe i sovranitetit të vendit tonë ka filluar sepse duhet thënë që në kohën e komunizmit varfëria dhe kushtet e vështira ekonomike në cilat ndodheshin shqiptarët bëheshin në emër të lirisë, ku sistemi komunist ose sistemi Enver Hoxhës përpiqej era erës të vareshë në kurrizin e vendeve të mëdha me të cilët bënte aleat, në fillim Jugoslavia, por u pa se Jugoslavia kërkonte të merrte gjithë sovranitetin e shqiptarëve dhe ta glaberonte shtetin shqiptar politik të ngelur mbas vitit 1913 nga fuqitë e mëdha. Pastaj u lidh me rusët në kohën që erdhi Krushovi, se u lidh me Stalinin, kur erdhi në vitin 48-49, kur erdhi Krushovi nuk e deshte këta që kishin pasur lidhje me Stalinin dhe si një ukrainas që ishte dhe antirus, filloi të ndiqte politika në emër të kultit të individit, duke luftuar Stalinin brenda në Rusi, po dhe ata që kishin pasur lidhje në blokun komunist me Stalinin, ku Enveri ishte njëri prej tyre, dhe Enver Hoxha gjeti dhe u lidh me Kinën, derisa Kina filloi të lidheshe me Shtetet e Bashkuara sipas doktrinës së Kissingerit dhe Nixonit, dhe filloi të bënte një sistem mixt me një bazë gjysmë kapitaliste dhe me një superstrukturë komuniste, ku Partia Komuniste ishte ajo që do të ishte forca e vetme që do të, pra nuk ishte pluralizëm dhe nuk ishte fjalë të lirë dhe demokraci. Me ardhjen e Partisë Demokratike, presidenti i asaj kohe Sali Berisha, që ishte shumë i fuqishëm, bëri disa dëmtime, kjo është analiza që bëj unë, pastaj ka gjithë të drejtën zoti Limaj të flasë për këto çështje. Për mendimin tim, domethënë Partia Demokratike, qeveria e Partisë Demokratike, ose Sali Berisha, që ishte timonieri i saj si president dhe kishte fuqi të madhe dhe mbi kryeministrin Aleksandër Meksi, bëri disa gabime të rënda. Në analizën që bëj unë, e para, shkatroi lidhjen tradicionale të popullatave shqiptare me pronën, duke bërë një ligjin 7501, i cili ishte një ligj vrastar. E dyta, goditi financat e shqiptarëve duke lejuar fajdet, të cilat sigurisht mund t'i kenë ngritur shërbimet e huaja sekrete,
për të destabilizuar Shqipërinë për një projekt që ishte për të furnizuar me armë gjatë kaosit të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Gjë që s'duhet ta kishte lejuar, pra shkatroi financat e shqiptarëve. Dhe e treta, kur u rikthyen në vitin 2005-2013, Sali Berisha shkatroi arsimin. Jo vetëm arsimin e lartë duke ngritur kioska universitete, por duke shkatruar dhe arsimin e mesëm. Pse shkatroi dhe arsimin e mesëm? Sepse nxënësit e shkollave të mesme, duke ditur që do ta merrnin me lek një diplomë në shkollë të lartë, praktikën dhe shkollën e mesme. Kjo ishte goditja e madhe në kulturën kombëtare, në arsimin kombëtar. Me ardhjen e rilindasve, se këta nuk janë Partia Socialiste, këta janë Sorosianët, rilindasit me në krye Edi Ramën, ka pasur një projekt prastar për shqiptarët për të larguar me hapa të mëdhenj shqiptarët jashtë Shqipërisë, për cilat sigurisht do flas më mirë zoti Limaj. Këta përpiqen të thonë që dhe në kohën e PD-s ka patur largime në vitet 91-92. Okej, ka patur. Por në atë kohë situata ekonomike tjetër. Njerëzit deshin të tilnin jashtë dhe të shikonin, të provonin si ishte jeta, sepse Shqipëria kishte qenë 45 vjet e izoluar. Dhe sigurisht që do kishte një tendencë të madhe për të dalë. Por dora dorës, ka 35 vjet, Shqipëria presupozohet që të stabilizohej dhe të bënte një shtet formalisht shumë të drejtë, që të gjithë qytetarët e vet ta ndjenin veten mirë në shtëpinë dhe në vendin e tyre dhe të ishin pranë prindërve të tyre. Mirë po kjo s'ndodhi. Rritja megjithëse Shqipëria kur e morën socialistët kishte ikur rreth 30% e popullit shqiptar deri në vitin 2013, nga viti 2013 deri më sot, megjithëse numri që përgjysmor kanë ikur përsëri të njëjtat numra siç kanë ikur në fillim kur Shqipëria u hap dhe pati ato largime dhe dyndjet e para nga vendi ynë. Duket sikur ka një projekt që nëpërmjet ekonomisë, nëpërmjet destabilitetit, të rendit, nëpërmjet konflikteve dhe mafjeve të ndryshme që janë, nëpërmjet konflikteve për pronësinë, nëpërmjet pagave të ulta, të cilat nuk ndjekin inflacionin, dhe Edi Rama shquhet për këtë, megjithëse inflacioni këto 13 vjet që ai qeveris mund të jetë rritur 70%, 80% pagat nuk janë rritur as 10%. Kjo tregon që ka një rënje të jetës dhe ekonomisë reale të popullatave. Ndërsa të ardhurat në buxhet dhe GDP-a kombëtare është trefishuar nga viti 2013 deri sot, buxheti është rreth 10 miliard euro, 9 miliard euro, këto me gjithë financimin me borxh që bëhet është 9 miliard euro, këto nuk pasqyrohen në mirëqenien ekonomike që të trefishohen pagat dhe në pagat e punonjësve dhe të pensioneve, rritja e pensioneve. Nuk ka rritje në pagat e arsimtarve, nuk ka rritje në pagat e mjekëve dhe infermierëve, që janë dy sektorë të mëdhenj të administratës publike, dhe nuk ka rritje shumë të madhe pagash në specialistët që punojnë në për institucionet e ndryshme, por ka vetëm një korrupsion të lartë, sepse dhe investimet nuk janë rritur shumë në investimet publike. Zoti Ajro, Zoti Ajro Limaj, si e mendoni juve situatën e përgjithshme në cilën ka kaluar Shqipëria këto 35 vjet? Ku janë problemet në çështjen e sigurisë dhe në fund do diskutojmë dhe cilat duhet të jenë apat që ne si shoqëri politike dhe ekonomike shqiptare duhet të ndërmarrim në këtë panoram të trisht që unë paraqita dhe që besoj dhe ju jeni dakord. Fjala për ju. Faleminderit. Para 10 ditësh kam shkruar botim librin e 9. Rrugtimi i Shqipërisë për integrimin formal në NATO
dhe paaftësitë e saj për sigurinë dhe mbrojtjen kombëtare. Është libri që trajton zhvillimet e Shqipërisë nga viti 1910 deri vitin 2026, shkurt dhe sakt. Ashtu si libri paraardhës, Lufta e ftohtë dhe Shqipëria 1943-1910. Me këto dy libra, vazhdim të njëra tjetrës, me një studim shumë të thelluar arshivor, dhe si një nga aktorët e këto dy periudhave, kam paraqit lexuesit dhe historisë shqiptare të vërtetat se çfarë bëhet me popullin kombin shqiptar dhe kush është perspektiva e tij në të ardhmen e afërt të mesme të largët. Me keqardhje e kam shprehur edhe në televizion Vizion Plus para një jave, Shqipëria një vend i begat natyror, me pasuria shumë të mëdha nën-toksore mbi toksore, e cila në raport me sipërfaqen që ka dhe popullsinë, do të ishin të ardhurat e mesatare të popullit shqiptar jo më pak se që ka Zvicra sot. Në një emision që unë dalë rrallë, që tha i nderuari moderator, mbrita dhe thash pas që lloj pasioni një përfundim. Edhe sikur Miloševićin ish gjakatarin e popullit vëllat Kosovës, tash i sjell me helikopter nga Beogradi në Tiranë kryeministër, këto pasoja kaq të rënda të Shqipërisë tonë dashur, ndoshta zot kishte bërë dot. Sepse, si që tha dhe moderatori, që ku bëm ndryshimin e dhunshëm, jo demokratik pushtetit, dhe deri më sot, në pamje të jashtme jo njësoj, por që janë të njëjtë strategji, është vazhdimi i shkatërimit politik, ekonomik, diplomatik dhe ushtrak i vendit. Sepse një gjë tepër e thjeshtë fare. Shqipëria deri në vitin 1988 ishte superfuqia ushtarake e rajonit, me 1200 tanke, me 100 avion, janë me shifra dokumentuara në libër, ndërsa sot, në kuadrin të shoqëruara reforma Berisha-Rama Berisha, nuk kemi asnjë avion luftarak, asnjë helikopter luftarak dhe asnjë tank. Amerika ka filluar pjesë largimit e forcave ushtarake nga Europa, ku së shpejti 5.000 trupa po largohen nga Gjermania, por nuk mjafton kjo. Amerika e ka ngrirë veprimtarinë e bashkëpunimit ushtarak në hapësirat europiane. Dhe sikur të ndodhi në këto situata kaq të vështira botërore, një luftë, që si që tha paraforcim nga shtetet kufitar ka përdinë të fare, Shqipëria është në të kryq. Nuk ka asë kundërajror, nuk ka asë një lloj mbrojtëse territoriale së vërtetë të vendit. Dhe më e madhja, edhe pse Shqipëria është në situatë, ne kemi një politikë të jashtme të shorientuar aventureske, me në krye kryeministrin, i cili, megjithse ne e paralajmëronim me mesazhe konfidenciale, që në hapësirat territoriale të Shqipërisë të mund të ndërtoj baza dhe qendra, organizatash apo si të huaja, ai pa pyetur udhëheqësorët e sigurisë dhe nivelet e larta akademike merr vetë vendime dhe krijoi qendrën dhe qytetin e Mujahedinëve.
për të cilën mbasi e paralajmërova 3 herë me email personal. U detyrova, botova shkrimin e madh faqe para Gazetë Dita, a për bën kërcënim ushtarak Irani për Shqipërinë. Ku ato që kisha shprehur në mënyrë konfidenciale kryeministrit ton, apo më mirë zoti Rama, që kryeministri me këto që po bën ai ka shumë pikpyetje, i trajtova çfarë muxhedinët kur lidhen në Iran, pse shkuan në Irak, pse u shpall organizatë terroriste edhe nga Amerika Bashkimi Evropian, kur ja hoqën këtë emërtime, pse të tërhoqën, pse nuk i pranon asnjë vend tjetër në Ballkan dhe në Europë, po e pranon Shqipëria. Pastaj, çfarë forca ushtarake është Irani dhe çfarë kërcënim mund të ishte Shqipërisë, duke theksuar që Irani është forca e 13 ushtarake në botë nga 127 vende dhe paralajmërojte një agresivitet kibernetik, ku shkrimi është mund ta lexoj ku çdo Google, dhe të gjithë luftat e tij po i vojmë sot neve. Pa mbaruar këtë, duke mos qenë larg pa më se çdo ndodh nesër pas nesër teja, sepse kur nuk mbështetet në studime strategjike të zhvillimeve të brenda vendit, rajonale, europiane dhe botërore, s'mund të bësh dot politik afatgjat, me shpesi të madhe për të dukur kërkon të bëhet Kuçov njësia taktike. Ja dërgova prapurgjent, i them. Gjatë kohës që në Shqipëri ishte flota ruse në Pashariman, dhe regjimenti i evakuacionit në Kuçov, nga 1100 raketa telekomanduara që kishte Amerika, që kanë pasuar te libri luftë e ftohtë, një ishte telekomanduar drejt për të Pashariman dhe një Kuçov. Me këtë që po bën tani, ti, këtë telekomandim ku në Shqipëri do ta bëj Rusia për njësinë taktike që ndërton të Kuçov, ku ti thuash. Dhe bëhet ceremonia dhe siç e pa nuk erdhi as sekretari i brendshëm i NATO-s, as komandanti i NATO-s, erdhi e ngarkuar me punë ambasadës, 2 avion ajër dhe ajo nuk është njësi taktike. Janë 2 avion cister karburanti që bëjnë vetëm furnizime në ajër të avionit luftarak dhe aty ne nuk kemi asnjë lloj mbrojtje. Mas 2 ditësh që u bë kjo ceremoni e famshme, në televizorin shtetëror në Rusi bëjt debati televiziv dhe njëri prej generalëve tha: sot është njësi taktike, po nesër Amerika atje mund të shkojë bërthamore. Prandaj Shqipëria është në shenjesën tonë. Pa dole i themi, thoshëm neve. Dhe tani Amerika, për qëllimet e mëdha të saj strategjike për shëndoset e Azis, Shqipëria nuk ka asnjë lloj mbrojtëse dhe ky njeri që fluton në qiell merr vendime kapitale të papërgjegjshme duke vendosur vendin në këtë rrezikshmëri. Përveç kësaja, në qoftë se zogu bëri ato që tha moderatori, ky ka marrë një revansh më të madh. E kanë trajtuar dhe kanë botuar edhe në shtyp me dhimbje ndryshimin e ligjeve për organizimin dhe drejtimin e forcave armatosura, kur u kam qenë pjesë e shtabit të ministrit, kemi bërë ligje dhe kemi përcaktuar në bazë sa general do të ketë forcat armatosura matematik. Nga 9 general ndryshoi ligjin me vëngun dhe sot Shqipëria ka 17 general, kur forcat armatosur kanë gjithsej 5600 veta. Pra, është matematik llogaritse se kush quhet komandantogë, bataloni, bataloni fare, dhe ky pse e bëri këtë? Në mënyrë që nga generalët të marrë firmat dhe të heqin nga përdorimi e bazën ushtarake detar Pasharimanit, skandal i madh. Ja shumë presidenti Republikës Papërgjishme dhe firmos dekretin
Dhe bazë ushtarake detare të pashamarit e hiqet 78 hektarë, të cilën e ka marrë mafia shqiptare me italiane. Gjë që u bë dhe në Melonin, që u bë dhe në Sarandë, që ka 8 vjet akoma spaku dhe ka gjoja abdike penale ish ministrin dhe shef shtetit përgjithshëm, dhe shikoni që po ndodh tani me Portoromanun dhe me Durrësin dhe më e madhja Sazani. E thash dhe Televizion Plusi, po të kishte shtet, sot do ishin ndjekje penale për shkeljen e sovranitetit kombëtar. Sa ishuj ka Greqia që kam qenë kushtet disa herë? Bën këto marrëveshje që po bën Edi Rama me ishut e saja? Ishuj të jep me qira dhe thith parat për rritjen e miqërisë së popullit. Ndërsa ky zotëri mendosin e tjerë skemi trues dim, na bën gjoja këtë marrëveshje urgjente me dhëndrin e Trumpit për Sazanin, dhe siç e dini u bllokua marrëveshje. Edhe anët të tjera, duke i hequr Shqipërisë zemrën e saj mbrojtëse nga deti. Dhe nuk po shikon çfarë po ndodh në botë me një kërcënim e një lufte të tretë botërore që po afrohet. Ky ishull strategjik do kthehet një Epstein botëror. Pra, ne si popull thjesht do kem drejt hyrë. Ky ishull strategjik do të ketë forca mbrojtëse të domosdoshme? Jo. Ka më rëndë se kaq. Këtë bëre pa Sherman. Pra probleme e të mëdha. Dhe të mos kemi asnjë lloj pasioni. Në cilin vend të botës do kisha kënaqësi të madhe të më kritikonin, të më thoshin, e emërohet ministri i mbrojtjes një qytetar shqiptar me shtetësi të huaj greke që kemi neve. Vëngu, i cili ishte rritur arsimuar në Greqi dhe ka shtetësi greke, dhe Greqia ka në fuqi ligjin e luftës. Dhe zotëria Rama e bë 2 herë ministër mbrojtjes. Dhe e urrëzua se i vuri kushte Amerika, pa të largoj. Me kryetarin e shërbimit informativ të Kosovës, e shkarkuar me dekret presidentes, dhe në bie nga Kosova kryetarët të shërbimit informativ të shtetit shqiptar, se nuk ka djem dhe vajza Shqipëria. Vazhdojmë teja. Janë një numër rjesh ka më libron. Kryetari i shërbimit informativ të Rumanisë, generali shkarkuar dike penale, kush ja dha? E nga mori, e bie këshilltar të jashtëm të kryeministit Shqipëri. Dhe shpërthen debatin në kuvend, dhe ish sekretari i përgjithshëm i kryeministisë dërgon shkresë dhe pranon me vendimin që e marrë që ai pagoi Shqipëri. Dhe herë gjatë sa zbriti Bukuresht, hekurat Rumania, dhe kryeministri i Rumanisë në televizor nuk e dinte Edi Rama dhe Shqipëria që ne kishim shkarkuar dike penale. Vazhdojmë në Amerikë me zotërinë e FBI-s që zhdëluan në burg, kur ish oficeri shikut ton u filmua me $225,000 që dha, dhe e bëde korrespondencën me Edi Ramën. Më tej akoma, këshilltari i ambasadës shqiptare në Gjermani, rus, këshilltari i ambasadës tonë mbas ambasadores. Dhe shpërtheu Gjermania kundër këtij njeriu këtë emërimi, dhe jo shteti shqiptar. Këshilltari i ambasadës emërohet drejt për drejtëministri i jashtëm dhe paguhet me gjak popull shqiptar. Po sekretari i tretë, edhe i tretë i huaj, unë kam qenë diplomat dhe zbulues ushtarak. Kush e cili vend i botës bën këto gjëra? Kush jep këto kuadro këtij njeriu? Kush i bën? Dhe vazhdojmë teja. Një politike jashtme antikombëtare. Deklaron botërisht që janë ëndrat shekujve të kaluar bashkimi i kombit shqiptar Shqipëri-Kosovë. Bashkimi Shqipëri-Kosovë do bëhet bashkim evropian. Ore, ky njeri ka bërë shkollë fillore, pa lëmë universitet. Bashkimi evropian është një bashkim ekonomiko-politik, ka lëvizjen e lirë, po se cili shtet ka kufit e tia.
Dhe Franca nuk merr dot 1 metër katror dot nga Gjermania. Si do bashkohemi ne, do vi Shqipëria, Kosova aty, prap do jemi shtetet më vete. Me lëvizshmëri që kërkon Bashkimi Evropian. Dhe erdhi problemi sa u bë skandali në Kosovë, që u kërkuan deri shpallën non grata të kryeministit të Shqipërisë në Kosovë. Pra, Thështë edhe Pascal Milu e këta, do bashkohemi në BE, thështë, do bashkohemi. Pascal Milu a dihet se kush është, që kur ishte ministër i jashtëm, ishte aty parë me qeverinë Nano, kur unë isha atashe ushtarak në Turqi në ato vite shumë të vështira, dhe fatmirësisht Turqia u bë shtet kryesor Alas Adik, mua më thrasi zyrtarisht. Janë të gjitha në arshivë. Ku? Në Turqi. Turqi. Ju e dini, ambasadori paraqitet të ministri i jashtëm, atashe ushtarak paraqitet ministri i mbrojtjes. Në shtetet 2 vete janë akredituar. Kuvend e Vienës. Ambasadori akreditot po paraqitet ministri i jashtëm, atashe ushtarak akredituar paraqitet të ministri i mbrojtjes. Dhe më thirrën. Dhe më thanë, ne si kom dhe si shtet u ngritëm në këmbë në 1997 të shpëtonim Shqipërinë, kur ju, zotë atashe, raportuat që 900 ushtarë divizionin 8 Janinës me uniformat civile hyrë në Shqipëri me flamu të vorë e pirit. Nësa zvëns ministri i jashtëm hyri pale në Shqipëri. Dhe Shileri bërë deklaratat fuqishme në bërë të Shqipërisë. Marrën vesh. Tansu Çiller, ish kryeministri i Turqisë. Ka brez të rinj që nuk i kuptojnë këto. Marrën vesh tot që me largimin e 7.000 trupave Alba që edhe në Shqipëri për të ka përzyrë krizën e 97 dhe për bërë zgjedhjet e parakoshme, Nano dhe qeveria socialiste ka mbajtur në Shqipëri 140 ushtarë trupa greke në fund Tiranës. Ne dërguam 900 trupa në Shqipëri, të tjerët me radhë. Si ishte mundur që mbahet pikërisht forcat ushtarake greke? Ki parasysh opozicion vendoset diplomati. Vendin e tij e do shumë, po dhe qeveria që ka është detyruar të heshti. Sepse u zë furt të kuptoj mjaft mi shakave. Dhe ai Milo me ato me Nano shumë të fire janë pjesëtar i shkatërrimit të mëtejshit të shteti. Ne i njohim. Na ka lidhë punë e ndjek kush janë. Fatkeqësia e madhe është, ju kanë dhënë tenderat e rrugëve firmave greke. Fatkeqësia e madhe është që me lekë të gjakut i popullit më lutë për jetë, merr 400.000 lekë në muaj si akademik në Akademinë e Shkencave dhe shkatron historinë e Shqipërisë. Ai dhe shkutët e tija. Ne dim Caca Angelin. Në vazhdim të asaja, kur ishte zoti Rama tani, Gaço Apostolin, janë linjat atë të blerë gjithë. Në vazhdim kësaja, kur ishte zoti Rama Pakullaro dhe talën dhe Neritan Ceka në këto. Po janë. Tani ishte Rama Pakullaro që ishte Greqi për të pas një lloj nivel diplomatik. Deklaroi kryeministri. Ne kemi 200.000 vore periot, të cilëve u kemi dhënur pension nga shteti grek. Pra, merre me mend sa me 10.000, 100.000 shqiptar ka ndryshuar edhe fen, edhe emrat, dhe janë bërë 200.000 tani, që Greqia i quhen vore periot dhe me organizimin e ri që po bën kyja për drejtimin e pushtetit vendor, do të shikosh ku do jenë hartë të televizjes të bashkive të jugut. Pra, kur gjykata kushtetuese rrëzoi vendimin anti-shqiptar, anti-kombëtar të dhënies së 225 kilometrave katror të ujrave territoriale të Shqipërisë, dhe përgatiti kësaj marrëveshje ishte sekretari i përgjithshëm i Ministrisë jashtme, dhe pa 2 muaj ministri i mbrojtjes i Italisë shikon në hartën, i ka hedhur këto brenda hartës prap këto, dhe po bëj kërkime në New York, këta nuk di fare. Edi Rama na bie nga Franca, na bën ministër të jashtëm zotin që kemi sot. Ministër të jashtëm. Pse?
se tani Greqia e çoi problemin e këtyre ujrave në Hag. Dhe na u dashka ky njeri që ishte shkaktar, që atë u akuzoi për tek penale. Për Ferit Hoxhën tua. Po. Ferit Hoxhën ta bënim listë jashtëm. Pra Ky një sharlatan, një servil i këtyre ndërkombëtarëve dhe s'ka ruajtur as dignitetin atje në OKB. Bëheshe më katolik se papa, dilte mbante fjallime kundër rusëve, kundër s'ku do t'i zgjidhnin këta çështjet e botës. Prandaj sot Shqipëria është një nga krizat më të rënda politike, diplomatike, të mos them pasaj për ekonomi dhe ushtërinë. Sepse ky zotëri, në kundërshtim të hapur me Bashkimin Evropian, vrapon dhe shkon te kriminali i botës Netanyahu dhe fale veprime antinjerëzore. Netanyahu do ka dalë urdhrin ndërkombëtar për arrestim krime kundër njerëzimit, urdhër ndërkombëtar. Dhe në Izrael bëhet gjyqi më i ashpër i tij si kyja, jo për korrupsion, për krim ekonomik. Dhe ai bashkëpunoi me Amerikën dhe për të mbuluar veten e tij hapi luftën gjakderse të Iranit. Na shkoi në Izrael kyja. Dhe të nesmen gazeta Milliyet Turqi shkruante: na vjen dhe rëndë se shkruajti Shqipërisë. Palaço i botës, dynjanën palaçosu, faqen e parë. Unë ndjek shtypin e huaj. Shikoni çfarë ndodhi para 5 ditësh në Rai, në televizion në Rai, në Itali. Shikoni në Francë po Rai, edhe thoshte, qeveria shqiptare që pushtuar komplet nga mafia. Ekziston kot komandon mafia. Pra jemi bërë objekt diskutimi i medias dhe analistët huaj. Bordi i paqes nuk është bord zyrtar amerikan, është bord privat i Trumpit. Dhe Bashkimi Evropian i gjithë e praktisi, ky me vrap shkon te bordi i paqes. Dhe na deklarota për ushtërinë e madhe që ka, do dërgoj ushtëri në Izrael se e rregulloi Shqipërinë ky. Do them. Pra kuptojnë çfarë veprimtarie antikombëtare, anti-shqiptar policisë jashtme, dhe Bashkimi Evropian e pa se kush është ky, sepse ky nuk do kurrë që Shqipëria të bëhet antare Bashkimit Evropian, se Bashkimi Evropian do shtet ligjor, do shtet demokratik, do barazi para ligjit, po ky do të jetë i përjetshëm dhe bën sikur është Bashkimi Evropian, por bën ballukun dhe bandën e hajdutëve për të peguar hyrjen e Shqipërisë në Ballkan. Tani ne themi, e tha që parë zotëria, firmat piramidale. Unë i traktoj gjitha libri kam shopotiv. Firmat piramidale që kryuan në Shqipëri u kryuan me vendime gjykate. I la Berisha me Meksin. Por, vjedhja maksimale që 1.8 miliard dollar. Sa janë vjedhje dhe qeverisë Rama? Sot, ku jo firmë piramidale? Në mënyrë progresive, është rritur abuzimi. Shikoni tani, raportet që jep kontrolli i shtetit, që jep kufizuar të matura. Çfarë vjedhësh drastike. Dhe ky zotëri jeton në qiell. Sa që shpenzimet vetëm me avion të qeverisë të vitit kaluar? 3.8 milion euro në vetëm avion. Po hotelet. Po a dini juve çfarë gjoba të mëdha ka Shqipëria për gjyqjet ka humbur kyja? Se mbyll buxhet dhe me urdhat e kutanishme, janë 380 milion euro do paguaj gjaku shqiptarëve. Nuk i paguan Edi Rama ka dhënë urdhët gabuara. I paguajmë neve. Siguri rrugore s'ka. Vritë 20 për ditë. Siguri ushqimore për ditë njoftohet ky ushqim kështu, helmon ande këtu. Siguri nga zjarret digjet Shqipëria në behar. Siguri nga ujët mbytet Elbasani, mbytet Vlora, mbytet fare. Për çfarë ky kryeministër? Iku Merkeli, 9 vjet ja bëri me dorë, popull nderuar të Gjermanisë, sepse çdo gjë ka i kufi. Iku Bleri, iku Klideni. Kush që nga ky njeri që pas ka vizione kaq të mëdha, që po zhyt Shqipërinë në grop? Nuk është vetëm ky, është edhe ajo opozicë. Janë të dy bashkë ata.
dalja dy bashkë, të cilët me ndryshimin e Kushtetutës 2008-ën dhe ligjet që bën shkatëruan demokracinë shqiptare, aksa ishte, bën listat e mbyllura dhe bien ushtarët e tyre në kuvend dhe thonë, po votove ti kundër Ballukut, tu shkoj kundër vesh. Spiro parë dhe shoqe. Pra, ne nuk kemi shtet, ne kemi shtet kryeministror. Një njeri komandon kuvendin, gjykatën, presidentin, asnjë lloj demokracie. Ne më e madhja s'kemi drejtësi shtetërore. Çdo njeri që drejton gjykatës merr përgjigjen mbas 10 deri 12 vitesh e dha vet në rrugë zyrtare mbledhja vjetore që u bëj session përkatës. Pra, do preshë 10 deri 12 vjet të marrësh ti vendit toke a një padrejti është bërë. Pra, këto padrejti të mëdha kanë bërë e detyruan popullin shqiptar të braktisë dhëun. 2 milion e 170.000 filluan me Berishën dhe më shumë ky agresion ekonomik braktisën dhëun. Ndërsa 780.000 pensionistë, 500.000 nga ta bëjnë luftë buk. Flasëm vetë kafenevet. A ka dramat më se kaq. Shqipëria është vendi art. Unë kam pat mundësi të jetoja ku doja unë. Me fëmijët e mia. Erdha se mendova do bëj ky atë dhe. Ky vend që ne sëroj dhe fare. Shish kjo fatkeqësi me këta njerëz anormal. Ik morë zotëri 14 vjet. Çdo më ti kryeministër. Apo nuk do t'iksh. Po dhe kjo është. Apo nuk do t'iksh. Është vegla e tyre, është i kapur edhe. Kupton apo jo? Prandaj vazhdimi më teshëm Berisha do thellojë fatkeqësitë e mëdha dhe Shqipëria është desh përbërjes dhe shkatrimit. Aziatikët dhe afrikanët po pushtojnë Shqipërinë me shtesë dhe fare dhe tani po rësulen izraelitët që të marrin kyçet korsore të ekonomisë shqiptare. Pra, është një strategji e shkatrimit dhe shpërbërjes Shqipërisë. Dhe populli ka halle të mëdha. Natyrisht, pse nuk ka reagim të madh? Reagimi i madh është pikërisht nga kjo strategji që bë. Shplarja e trurit, genocid ekonomik, rënja e arsimit, rënja e kulturës. Pra ta lë popullin të mpirë. Pra, është i piramidë shtetërore. Dhe aq që në kokë nuk ka dhe firmos parë gjithë mendimet dhe studimet dhe gjithë instancave me të punë. Nësa je pa në majtë avionet, je kur dhe bëtë këtë bëtë ajo. Shqipëri, moj nëna ime, vëndi bekuar nga Zoti, por fatikisht Shqipëria do të gritë në këmbë të shpëllojë dhe unë. Shqipëria po shpërbëhet. Po, fatkeqësisht, kjo që thonë ju, është e vërtet, totalisht. Problemi është që në Shqipëri nuk ka, do me gjithë klasa politike është mbaruar, si që thamë, edhe krau i qeverisës, që ka sot mazhorancën me manipulime, me blerje votash dhe me mbështetje nga institucionet cilat duan të zhbejnë këtë vend, ashtu si dhe vendet të tjera, jo vetëm, nuk e kam vetëm me Shqipërinë, organizata si organizata Soros duan të shkatrojnë të gjitha vendet që të sundojnë të vjedhin naftën, të vjedhin të gjitha pasurit. Zoti Limaj, si e shikoni ju mirë paftësia e klasës tonë politike, cila ka humbur në shaun me vendet e tjera rreth rrotull rajonit. Po të shikosh, nuk duat të marr shembull Greqinë ose Serbinë, e cila ka një trashëgimi kulturore, ekonomike, financiare nga Jugoslavia e fuqishme, dhe që ka mbështetje të botës slave, sidomos të rusëve, pra ka mbështetje. Raca jonë shqiptare është shumë e vogël, shumë me pakët në numër, dhe ne një histori kemi ikur, si të thuash, si që është shpreha mes Shqillës dhe Karibdës, kemi pasur gjithmonë probleme për të shkuar drejt zhdukjes, drejt asimilimit, dhe në momentet saktuara raca shqiptare duke shkuar kryesisht në përmale, ka arritur që të mbjetoj dhe të ruaj atë kontinuitetin, vazhdimsinë e etnicitetit të vetë, me shumë vështirësi gjatë këtyre 2000 vjetëve që kur ka filluar pushtimi nga perandoria romake, dhe
si të duket ty aktiviteti se Shqipëria pretendon ty në Bashkimin Evropian, me të cilin quhemi që jemi miq dhe që kanë një ndikim të fuqishëm nëpërmjet njerëzve të tyre këtu këto 35 vjet. Nga ana tjetër janë Shtetet e Bashkuara, me të cilët kemi pasur një marrëdhënie historike shumë miqësore. 104 vjet. Po. Dhe dihet që Ambasada amerikane, sidomos mbas vitit 97 me Mariza Linën, ka pasur një influencë të madhe në politikën shqiptare, po jo aq të madhe sa që e ka pasur mbasardhjes këtyre rilindasve. Si e shikoni ju? Kanë gisht dhe interes këto ambasadat e huaja të cilat ne i quajmë miq, sepse këto mund ta kishin rregulluar Shqipërinë, mund të kishin ndikuar nëpërmjet ekonomisë, investimeve. Shqipëria është një ekonomi e vogël, me pak investime, me pak konsensus nga politikat e këtyre vendeve, ekonomia shqiptare mund të ishte zhvilluar shumë me gjithë të resurset që ka dhe të rriteshin të ardhurat ekonomike për frymë të shqiptarëve dhe të mos ndodhte ky genocid ekonomik. Si e mendoni ju, zoti Limaj, cili është roli i këtyre shërbimeve sekrete të këtyre qeverive në ngjarjet e 97-s, në krimin dhe rënien e firmave piramidale, në gjithë këtë dezintegrim të shoqërisë shqiptare, jo vetëm këtu në Shqipëri, po dhe në Kosovë mbas vitit 99 dhe Kosova, pavarësisht se ka një klasë politike më të përgjegjshme për shkak se ata dolën nga kushtet e thundrës serbe mbi trupin e Kosovës, ndërsa Shqipëria ka qenë si më asdisur dhe më pak vigjilente ndaj rreziqeve shoqëria shqiptare. Si e shikon ti këtë rolin në shërbimeve sekrete tuaja e politikave të shteteve që me ne paraqiten miqësor? Italia për shembull që paraqitet një vend miqësor me Shqipërinë dhe që ka interes në ekzistencën e Shqipërisë për shkak se Italia nuk do që t'i dalë Serbia para detit me mbështetjen e rusëve, se dalë Serbia në Adriatik do të thotë që i del Rusi në Adriatik dhe ata kanë luftuar qysh në konferencën e ambasadorëve në Londër bashkë me austriakët dhe me gjermanët që të krijohet shteti politik shqiptar buz Adriatikut dhe mos dal kemba ruse në Adriatik. Si e shikon ti këtë? Çfarë lloj roli kanë luajtur këta? Negativ, indiferent apo duhet fillojmë nga më thjeshtë. Me thjeshtë. Se s'duhet të krijojmë neve fajin e kemi nga vetja, sepse juve keni një familje dhe detyrimisht që është krye familjar. Këtë e thamë gjithkohë se kemi thënë, tashi roli këtyre. Se dhe juve në një familje të vogël, shorientojni dhe nuk e drejtoni, nuk e kurrë familje të shkatrohet. Tjetër. Pra, ne të keqen e kemi pikërisht këtu. Pra, kalimi një sistemi shumë partijak solli mundësin të konkuronin për të marrë drejtimin politik të gjithë njerëzit, por revanshin e madhe e morën pikërisht ata njerëz të cilët doni që të merrin drejtimin politik të vëndin për biznes politik, pushtet personal dhe pasurin personal. Dhe jo njerëzit idealist adhetar, të cilët marrën pushtetin për Shqipërinë, për adheun dhe jo pasurimin e tyre. Po e qartë. Po të shikosh, këtë thoshe Rajt 3, shikoni emisionin, kush i ka bërë gjithë të qyteza brevetare me super villa dhe përfrazit Tiranës? Komplet pastrimi parave të pista dhe drogës. Dhe kush e dëgjoi fjalën e generalit? Dhe parat e korrupsionit. Po. Jo korrupsionit, të krimit. Të krimit dhe të korrupsionit. Korrupsion është pak. Këtu është krim, kur them krim e kam fjalën për krim ordinar. Po të shikoni, unë ndjekoj shumë vëmendje, diskutimin që bëri në Senatin Amerikan, në Kongresin Amerikan, ambasadori që propozoi për Shqipëri, generali me 3 yje, pika kryesore kush ishte? Korrupsioni dhe krimi organizuar dhe mbështetja e pakut.
I tha me radhë, po 2 element kryesor. Pra ai pa ardhur në Shqipëri, natyrisht ka lexuar dosjet, ka vërë, shikon se ky krimi dhe korrupsioni organizuar ka prish ekuilibrat e funksionimit të shtetit shqiptar dhe ka vënë pikpyetje ekzistenciale të vendit. Inshallah vjen. Jo të ashtu gjithçka, edhe para vetë neve. Tani, Konventa e Vienës dhe marrëdhëniet ndërkombëtare të përcaktuara kush është pozicioni ambasadave të huaj dhe ambasadorëve shtetit akredituar ka rregulla. Kur isha unë Turqi, ambasadorët amerikanë kaloi masë bëri deklarat dhe u thirrën në jashtme. Po. Do të shpallën në grata. Po. Kur është i fuqishëm, jo neve, s'kemi shtet. Pra, ambasadori ose ambasadori i Izraelit tash në Kroaci bëri deklarat ta ishin në ambasadën e Iranit, i bëri deklarat presidentit kroat. Dhe ai e thiri tha mos guxo më tha se të shpall në grata. Bravo. Pra, ato që janë shtetet konsoliduara, ligjet ndërkombëtare kanë përcaktuar dhe nuk e lënë në kategorike ambasadorë i shtetit akredituar të futit të komandoj dhe politikanë të pa korruptuar. Edhe nuk e çfarë u bën atyre. E dini ju zoti Aroj që unë kam kandidaturën për president sepse Rama do të bëjë republikë presidenciale dhe në qoftë se do ta bëj këtë me zgjedhje nga populli, unë kam vendosur kandidaturën për president, do ta vendos. Do të mbështesim të gjithë. Po, do ta vendos kandidaturën pikërisht për të luftuar gjitha këto probleme. Edi Rama po shkon referendum fiton kur. Po tani kjo situatë anormale e ekuilibruar në politik, në diplomasi, në ekonomi, në mbrojtje, u ka dhënë mundësi të gjitha agjenturat të huaja të hedhin vallën në Tiranë, që nga emrimet që kanë bërë Institucionet e Sigurisë së Shparon. Pra, kur brini që kryeministri i drejton institucionet e sigurisë kombëtare me të huaj dhe me të huaj probleme madhore, kjo tregon hapur që agjenturat të huaja hedhin vallë këtu. Ka marrë fund sovraniteti. Tani, si që shikon të Greqia, po esën në planin e saj strategjik, si që formi përvarene, paralizimit e saj. Shikon çfarë investimesh 1.4 miliard Serbia, po të krijuat kaos të madh politik dhe ekonomik Kosovë. Shishar ka 2 vjet gati, e lë që atë shtetin e Kosovës në krizë politike me zgjedhje mas zgjedhje. Çan këto parti opozitare që na janë bashkuar me gjithë ish presidentët së bashku të rrëzojnë vetëm kryeministin aktual? Pse? Kush është i paanshëm dhe dhetar? Sepse që nga krijimi i shtetit të ri të Kosovës deri më sot, pavarësisht me atë që ka, i vetmi kryeministër që luftoi dhe bëri maksimalen e mundshme për vendosjen e sovranitetit dhe gjithë hapësirë të Kosovës është Albin Kurti. Po. Sepse kur përfundoi lufta, pse mori pikërisht Franca urën që lidh me veriu në Mitrovic. Pse mori Franca se mori shtet tjetër? Çfarë debat është ka patur? Se Franca dihet kush është me çfarë. Dhe vetëm Albin Kurti me atë luftë të madhe mbylli të gjitha sistemi ekonomik që drejtoi komplet nga Serbia, gjitha ato trajtime ekonomike, financiare, ushtarake, policore, dhe Serbia u bë në alarm. Me luftë e provoi, bëri provokacion, dështoi sot pasoja. Por fatkesia është si edhe Amerika në vend një Grenelli, që dihet kush Grenelli, që Trump njëshi e hoqi nga ambasador Gjermania dhe sot koordinator Serbi dhe Kosovë, dhe me Hashim Thashin bëri skenarin e hartës për ndryshimin e kufivet Kosovë e Veriut ta merrte Serbia dhe Luginë e Preshevës ta merrte Kosova, dhe Gjermania me Merkel i tha stop. Hashim Thashin kush e çoi në burg? Se flasin kot njerëzit ore. Kush e shoi Hashim Thashin në burg dhe pse shkoi? Kush? Hashim Thashi mori atë që meritonte të mori qafë shokët e tija. Hashim Thashi bëri hartën e shkrimit territoreve me Grenellin
dhe fuqishin i mbështetur nga Rama, që unë ka botuar shtyp, dhe Merkel i dërgoi zëvendës ministrin e jashtëm urgjent. Ne Kosovën e njohim me këto kufi. Po vu dorë me kufi, ne ka mundësi në Kosovën. Dhe ai nuk e dëgjoi. Mori hartën dhe u nis për të shkuar në shtëpinë e bardhë. Gjermania dhe Bashkimi Evropian kishin në gjykatën për kasa ku jep para ta jo, jep Europa. Si jep Amerikën. Sigurisht në rast të një konflikti Gjermania do të jetë shalatja jonë dhe i thot natyrore. Në qoftë se nuk veprojnë kundër Hashim Thaqit, Bashkimi Evropian stop, sfagojmë ata. Mbyll gjykata. Po. Dhe Hashim Thaçi shkoi te dera avion të për Amerikë, ata e zorë urdhë arrestit. Po, duket qartë që ky kryeministri ynë sotëm është një kukull me tela e shërbimeve sekrete. Ky i ka dorëzuar Izraelit, i ka dorëzuar sigurinë ushtarake, ku kompanitë e Izraelit ndjekin dhe kontrollojnë prodhimin ushtarak që ka rifilluar për qëllimet e tyre për të prodhuar armë Izraeli dhe në luftrat që ai po bën në lindjen e mesme. Ju krijoj mundësinë që ata të marrin bankën digjitale në projektet që kanë për të zhdukur fiat paran ose paran cash, letër dhe bankat e tjera. Njëkohësisht bën monitorimin e sotëm bankar, një kompani e Izraelit e ardhur këtu kontrollon sigurinë e të gjitha bankave, gjoja nga lufta prej kibernetike e Iranit për të goditur sistemin bankar. Ju haruat dhe unë një shërbim të madh që i kam bërë Greqisë Rama gjatë vitit 2017, kur kompania Exxon e Rockefellerëve kërkoi të hapte të lidhte tubacionet e gazit nga Durrësi dhe Adriatiku me të gjithë Ballkanin. Ramës në atë kohë doli çështja me Gonigal dhe grekët i dolën garant që do t'ja mbyllnin me FBI-n. Nicolas Gage i asaj shoqatës grekëve të Omonjas në Amerikë dhe i kërkuan që të largonte Exxonin dhe Rama e largoi Exxonin dhe morën grekët dhe gjithë korridoret energjetike tash do fillojnë në Ballkan të përhapen nga Greqia, ku Greqia do jetë një përfituese e madhe përveç që korridoret do t'i ndërtojnë shumë firma greke, të gjitha korridoret, sidomos ku spikat firma aktor. Ndërkohë ata kanë korruptuar dhe ambasadoren amerikane në Greqi, e cila vjen për pazare private, ku kërkon që Rama duke shtrënguar të lëshoj çështjet e detit që ja vendosur me vendim gjykate në Shqipëri dhe de facto Greqia ka filluar të shpojë në atë zonën e kontestuar që sot gjoja do shkojmë në Hagë. Njëkohësisht një nga shërbëtorët e mëdha të politikave greke është Belinda Balluku, e cila së bashku me Ramën e tuteloi Ramën plotësisht në funksion të shërbimeve dhe interesave greke. Kërkuan të ishnin portin në Durrësi të ndërtonin Porto Romanon në një vend jo të përshtatshëm, duke dhënë një firme Arkirodrom e cila në fakt ka administrator ish drejtuesin e tuneleve e tunelit të Elbasanit, që është dhe njeriu që ka marrëdhënie intime personale, si thuhet në shumë media në botë, me ambasadoren në Greqi, i cili mori Porto Romanon dhe fitoi tenderin e parë për rreth $400 milion, por që ende nuk e ka nënshkruar dhe ka një konflikt mes Shqipërisë dhe ky mund të bëhet një problem i madh, ky $400 milion, dhe në qoftë se Shqipëria nuk vepron mirë, këto do t'ja kërkojnë në tavolinë firma greko-qipriote holandeze Arkirodrom, ku Belinda Balluku largoi të gjitha firmat më të mira në botë që kërkonin ta bënin Porto Romanon, franceze, belgo-holandeze, belgo-franceze, italiane, kineze, turke, firma e dhëndrit Bayraktar e dhëndrit të presidentit turk Erdogan, dhe ky ishte vari i Belinda Ballukut, ku asaj filluan të gjitha problemet nga lufta
që i kanë bërë gjitha këto vende perëndimore. Pra, Shqipëria nuk ka sovranitet. Gjitha politikanët që drejtojnë sot klasën politike shqiptare janë të korruptuar dhe të kapur nga shërbimet sekrete të huaja, një kryeministri, një populli që ka sunduar lindjen e mesme që nga koha e Aleksandrit edhe në kohën e Turqisë, vetë atje mban një fjalim në një parlament edhe thot po më dridhen gjunjët në mënyrë të turpshme, për shkak se ai është i kapur dhe është frikacak dhe ata ja din të gjitha offshore-et ku i ka edhe bankën që ja menaxhon gruaja e vet. Ka ardhur koha që kjo klasë politike duhet të shporet. Ja shumë onest. Më mirë vonë se kur. Zoti Airo Limajt, ju falenderoj që ishit në bisedë me mua. Ne kemi shumë çështje të tjera për të biseduar. Kur të dëshironi, jeni i ftuar që të bisedojmë dhe për çështje të tjera të veçanta që mund të shfaqen dhe mund të dalin er pas here me këtë lloj qeverisje të nënshtruar dhe pa prestigj rajonal dhe ndërkombëtar. Nga unë Alfred Sako, natën e mirë dhe miru pafshim.